Pavarësisht sulmeve të Rusisë, ofensiva ukrainase nuk po e humbet hovin. Brigada ukrainase e artillerive kufitare ka mundur të shkatërrojë së fundmi sistemin artilerik të mbrojtjes kundërajrore të ushtrisë ruse në Kharkiv, duke përdorur dron kamikaz. Drejtues të saj bënë të ditur se operacioni përfundoi me sukses. Grupet tona në teren me ndihmën e dronëve kanë zbuluar dhe shkatruar sistemin artilerik të mbrojtjes kundërajrore të forcave pushtuese, theksohet në deklaratë. Aq e sakt ka qenë sipas këtyre burimeve goditja me dronët kamikaz, saqë sistemi rus i artilerisë Zu-23-2 është përfshirë menjëherë nga flakët. Nga ana tjetër, në Luhansk, ukrainasit kanë sulmuar pozicionet ruse me dron, duke arritur të shkaktojnë humbje forcave pushtuese si në personel ushtarak, ashtu edhe në makineri luftarake. Rusia vetë lëshoi 35 raketa të llojeve të ndryshme dhe 26 dron shahed në Ukrainë gjatë natës nga e diela deri të hënën, njoftuan kështu zyrtarë të forcave ajrore ukrainase. Forcat ukrainase bën të ditur se kishin rrëzuar 9 raketa balistike, 13 me vetë drejtim, si dhe 20 dron.